Komisioni Qendror i Zgjedhjeve miratoi të martën shpërndarjen e mandateve për këshillat bashkiak të Lushnjës, Kamzës dhe Vlorës. Me votat e 7 anëtarëve, KQZ vendosi të shpërndajë mandatet për koalicionin zgjedhor dhe partitë që konkurrojnë më vete për këshillat e disa bashkive. Komisioni i Qendror i Zgjedhjeve miratoi sot shpërndarjen e mandateve për këshillat bashkiak të Lushnjës, Kamzës dhe Vlorës. Me votat e 7 anëtarëve, KQZ vendosi të shpërndajë mandatet për koalicionet zgjedhore dhe partitë që konkurrojnë më vete. Për këshillin e bashkisë Lushnje, qarku fjerë dhe të shpallë kandidatët fitues nga listat shumëmrore të partive politike të miratuara nga KQZ. Sipas vendimit, Alianca për Shqipërinë Europiane fitoi 28 mandate, Alianca Popullore për Punë dhe Dinjitet 12 mandate, Partia Socialdemokrate e Shqipërisë 1 mandat dhe nga shpërndarja mandateve për këshillin e bashkisë Kamës, qarku Tiranë, koalicioni i majtë Alianca për Shqipërinë Europiane siguroi 22 mandate, ndërsa koalicioni djathtë Alianca Popullore për Punë dhe Dinjitet 19 mandate. Ndërsa nga shpërndarja e mandateve për Këshillin Bashkiak të Vlorës, Alianca për Shqipërinë Evropiane mori 29 mandate, Alianca Popullore për Punë dhe Dinjitet 11 mandate dhe Partia Socialdemokrate e Shqipërisë 1 mandat.